Falënderimi i takon Allahu dhul Gjelal, ndërsa salavatet dhe selamet janë mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi gjithë ata të cilët e pasojnë këtë ditë tek tërë ditën e gjykimit. Ne pra falëndje për tejemumin, edhe pasi që shpjeguam do thot për disa rregulla, i pomë se janë në disa rregulla, thamë nuk mujna shkurtimisht pelojna për një ders pak më të gatë. Atëherë pra, masi folëm për hukmin e njetit, thamë se njeti janë farz të e mumi, pra të syrë se ashtë dhe thot i badet, edhe se cili i badet pa e bon njet, dhe thot duk pranohet. Sikur që ka orë të hadithin e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ku ka thonë, inë me lë amalu bin njat, se cila puna ashtë pra bas njetit vetë, edhe të e mumi dhe thot duhet me pasen njetin. Tash të spjegojna për një regull tjetër, e cila regull dhe thot ka të bëjt dhe thot se kur anë vakti për me mërë të e mumë. Dhe thot, sukur shka ka dhe thot abdesti vaktin e vetë, edhe të e mumi dhe thot e ka vaktin e vetë. E vakti dhe thot, këtë vakti, ashtë i dirë dhe thot, mërësh me mërë të e mumë. Desh para dreke, desh pas dreke, desh të dalë dili, desh të përëndu dili, nuk ka dhe thot kohë, çka nuk ban me mor, po se cilën kohë dhe thot të e mumi lejohet për me mor, për atë syje se të e mumi ashtë si kur abdesti, edhe abdesti se cilën kohë dhe thot ki drejt me mor. Por, çka ka një sen? Ka një sen që me konë se djelju ashtë musafir, se zakonisht dhe thot të e mumi ma të e përdorën për ka, tham për musafirin, edhe përdorët për smutin, qaj që ka smunët me përdorët dhe thot ujin. Edhe musafiri ashtë me shpres, mendon që edhe një 10 minuta ose 15 minuta ose edhe gjithë sahati ka marrë të filan qeshma ose të filan kroni ose të filan burimi ose të filan lumi ose të filan uji, atëherë shka, atëherë të thot ashtë mirë me vonue të e mumin, mësë me mërë të thot të e mumin, po me pritën të këtërë të sa mësë djenë të thot tëri të uji. Po nëse nuk ka shpresë që mundet me ardhë të tërë të ujë, edhe vakti i namazit i ka përcen, apo qatë i badet të cilin a i përdon me kryje, dhe thot i ka përcen, atërë qka nuk e vëdon, dhe thot e mumin, po e mërë të e mumin edhe e kryin namazin, apo e kryin qatë i badet, i cili i badet të nuk mundet me kryje pa ujë. Por nëse, dhe thot, nuk ka dioni, nuk ka dioni dhe me këqi edhe pak ka me gjetë ujë, edhe murë të e mumë, edhe mas i murë të e mumë, e kryti dhe thot namazin, apo e kryti që ati badet të cilin ka pasen me krye, mas e ne dhe thot, ju shfaq uji, dhe thot namazin tina ashtë i kompletum, edhe ashtë taman, edhe nuk ka dhe thot, ku një shfar gjunahi, pse dhe thot e ka falin me të e mumë. Kjo pra ashtë sa i përket se kur mirët të e mumë, edhe në cilin vakë dhe thot kemi drejt me mërë të e mumë. Vinë ata është një regull tjetër, e cila regull është qka e prishtë e mumin. Na kur folëm për abdestin, thamë se abdestin e prishën me konë që i flene, me konë që dhe thot delë diçka prej kanaleve tja shqitje, se i përmenëm plot dosene se qka e prishin abdestin, edhe të te e mumi është e njëta. Dhe thot, krejt gjona, qka e prishin abdestin, e prishin të e mumin, veç të e mumin e prishet një sen qeter qka, që atëherë kur të vjen afërsi uji, apo kur ki mundësi dhe thot me përdor uji. Si ki mundësi me përdor uji, në atëherë më të e mumi prishet. Pra të sujë dhe thot ashtë një regull, qka thojnë, thot idha hadrë lma, batële të e mum. Nëse dhe thot uji ashtë prezent, atëherë të e mumi bëndë batim. Prishet dhe thot. Po, prishet edhe me qka? Edhe krejt gjona tjera, qka e prishin abdestin, e prishin të e mumin. A e kemi qartë këtë punë, për shemën, ta shone jam udhëtim, edhe erdhë vakti drekës, mora të e mumë, për me falë drekën, edhe mos i mora të e mumë për me falë drekën, e falë a drekën, unë e mua halo kam të e mumë, po para se marë për shemën, thojnë a i këndia, unë e kryta nevoje, e kër e kryin nevojën, prishit të e mumin. Do të apet për zbyti me morë të e mumin. Pse? Se e krymja nevojës, ashtë piseneve shka e prish abdestin, pa ashtë edhe piseneve shka e prishin, dhe thot të e mumin. Po me konë se unë e mora abdest, edhe e falja për shemë drekën,
edhe ta shtu dhe thu që rash me një krue ose rash me një uj. Atër dhe thot nëse ka mundësi më afru të e kroni ose të e uj, më të e bumi jëmë prishet, do të me morën abdes. A e kemi qarë? Qka thot tjetër? Thot, më janë ku do të e mund, kullu shejin janë ku do në vudu. Thot, gjdo gjonë qka e prish abdestin, e prish edhe të e mundin. Ljenë në hu fi hukmihi vë khalefa anë hu. Për ata syje se të e mumi ashtë në vend të abdestit. E pasi që anë vend të abdestit, i ka të thotë ketë reglat qka e prish abdestin, e prish edhe të e mumi. Ka një regull tjetër. E prish do thotë të e mumin nëse e shef ujin edhe ki mundësi me përdor ujin. Do thot e prish të e mumin nëse e shef ujin edhe ki mundësi me përdor të e mumin. Qka do me thonë kjo? Kjo do me thonë se nëse e shef ujin edhe nuk ki mundësi me përdor. A kemi qarë, do thot ujin jetë e po, po nuk ki mundësi me përdorën, atëherë do thot të e mumin nuk prishet. Qysh ashtë kjo? Për shema. Ke hip në tren. Edhe që taj kur hip në tren, ti po lip uj, për nuk ka uj. Edhe treni ka me hek, trena për shemën 200 km. Edhe që taj tu hec, ti more të e mum, për me falë drekën. Tu hec treni që erdë për mi uj, për ka përcen. Ama më në nalë ti treni, në mi thonë, e pritme pak se për duhet të marrën e abdes edhe ta falë drekën. Së në nalë treni, se që tërkush e ka ndorë. E në kësi raste, edhe pse ti e shef ujin, nuk mund është me arë të uji. E nëse nuk mund është me arë të uji, edhe pse ujin e ke pa, të e mumi nuk prishet. Apo me fjallë tjera, sa herë shka jeme të e mumi, ujin e shef, po nuk mund është me arë të e uji, dhe thot të e mumi nuk prishet. Apo së kur shka e spjegum dje një regull, që ka thamë, nëse njeri ju dhe thot ashtë i smut, ashtë i smut, ashtë i palëveshëm, edhe ajë në sopë ka uja ti, ama nuk mullet me artër të uji, me shka falet? Tham falet me të e mumë, kinë jetë. Pse? Pra të asfi se nuk mullet me shku tërë të uji, po me konë që ka mundësi me shku tërë të uji, atër dhe thot të e mumi prishet. Por regla tjetër shka ashtë? Regla tjetër ashtë, une uj kam, sa për me mërë abdes. Ama me konë se marë abdes, atëherë me skeq për me pi uj. Ndërsa vetin me mod, me majten një jet, ashtë ma e fdal, apo ma e pëlqyshme, apo ma me rëndësi, se sa me mërë abdes. A kemi qarë. E pra ta shfyrë dhe thotë nëse jetë në udhëtim, edhe ki uj sa për me pi, e qatë ujnë që e ki për me pi, nëse e hargjitën, atër e met pa ujnë, atër edhe pse e ki ujnë prezent, mërë të e mumë, përshka se këtë ujnë e këllonë për me pije. E ujnë që ka për me pi, për me majtë jetën, ashtë ma me rëndësi se sa ujnë për me morën abdes. Edhe në këtë rast, edhe pse ujnë e kije, dhe thotë që ki ujnë nuk e prish të e mumë. Pra të asyë se që ki ujnë, dhe thotë do të përdorët përshka për më pi, jo për me morën abdes. Se që që ke bon plan varsi se ku je, ndoshta gjatë qasaj kohë nuk mundesh me gjetë uje, nëse nuk gjanë uj, atëre vjen në pytje jeta jote. Në këtë rast, edhe pse uja është prezent, dhe thot të e mumi nuk prishet, pra të asyri se ki uj, ashtë për mu pi, e uj shka për mu pi, ashtë shumë ma më rëndësi se sa uj i abdesti. Po nëse njeri u falet dhe thot me temum, edhe masanej, masi që u falet me temum, e gjet ujin. Për shemull, na e falem drekën që taj. Edhe masi ta kina falet drekën, i hypëm kjerit edhe të hecë, kur që e pom një vend ku ka ujin. A ka nevoj më me përsërit këtë drekë? Nuk ka nevoj. Për atë asfi se na nuk e kina di që kina me ardhën tërë të ujin. Edhe e banëm që ta në shka është ma e mira si pas mendimi tonë. Edhe pse e gjojna ujin apet, dhe thotë ma drekën nuk e përsëritmi, veç prishet abdesti.
dhe thot prishet e mum, i mormi të e mum, ama namazin mo nuk ka nevoj me e përsërit. Për shka? Për atë asyje se ki namazin e ka kry taman me të e mum, e me kry namazin me të e mum, namazin është i kompletu. E kër e kry një sen, ke dojnë ma pi borgjit, nuk ki nevoj ma me këthije qatë borgja petë përzdyjtë. Po me konë se e gjon ujin duke u falë. Dhe thot, ti a kenis mu falë, ama halar nuk i ke bitisen. Edhe duke u falë e gjete ujin, atëre qka? Atëre dhe thot, du të me dhonë selam, me mor abdes, edhe qaj e shkat kamet me vazhduhe. Apo qka? Me dhonë selam, me mor abdes, edhe me njës abet për zditi, dhe thot, mu falë. Qysh ndodhë kjo? Për shemu kemi shkuna musafir dikun. Edhe erdhë vakti drejkës. Kur erdhë vakti drejkës, peshlojnë anë qeshmën, ama s'ka ujë. Dhe thë qeshmëja nuk ka. Valla ujë nuk pas ka, djemë, hajde mërë një të e mumë, ta falë në drejkën. Edhe murëm të e mumë. Ama e kina harru qeshmën shluët, tu falë në, kur që qeshmëja njësi me punu. E si t'ja njësi qeshmëja me punu, atërë ma të prishti të e mumëmi. Ndush me lanë namazin, me morën dhe thët abdes, e masenena me falë apet namazin me abdes. A e kemi qartë këtë regullë. Qetra regullë, të cilën dhe thët dohet me ditën, parashtrohet pyetja, meni te e mum sa namaze mujna me falna, ose te e mumi a prishet pse vjen vakti qeter apo nuk prishet. Ashtu që thot wa yusalli bit te e mum al wahid ma sha'e min e salavati kel wudu i fardan wa naflen. Meni abdest sa namaze ki drejt mi fal, po ki drejt tan ditë mu fal, me kon se qosht në sabah edhe mer abdest e falë sabahin, e masën e punove, erdë drejka ti halasi ke prish abdesin, e falë drejkën, po masën e erdë i këndia, halasi ke prish abdesin, e falë i këndin, po erdë akshamin, halasi ke prish akshamin, e falë akshamin, po erdë jacija, halasi ke prish dhe thët abdesin, e falë edhe jacija. Sidomos gjatë dimnit, edhe kur koha është e shkurt, njeri kur shkon punë merë abdes, kur gjenë pi jacijës, halon është me një abdes. Tanë ditën dhe thët kja falë me një abdes, namazet e i ka taman, taman i ka. Pse? Pra të asyqë se nuk e ka prish, masë se ka prishën, dhe thot, abdesti i ti në ataman, namazi i ti në ataman. Edhe të e mumi e ka njëjtin hukum. Me kënë se ke morë të e mumë, edhe tanë ditën ti nuk mujte me gjetën ujë, tanë ditën ki mu falë me që të e mumë, nëse nuk e prish të e mumi, me senë që ka prishët të e mumi. Kjo për çka i mirët? Kjo mirët prej hadithit të cilën dje e spjegumë, të e budherrit, i cili ka thonë për Amiri sallallahu aleyhi ve sellem, e sëgjidu tajjim, dhe thot, toka ashtë e pasht, vudu ul muslim, edhe ashtë, dhe thot, abdes për muslimonin, fe illem jegjit ma ashtë rasinin, po me konë që nuk gjon uj edhe 10 vjetë, edhe 10 vjetë, mësme gjetën uj, dhe thot, të e mumi ti nuk të prishet, te këtër të sa nuk gjinët uj, ose te këtër të sa nuk e prish, me senë që ka prishet, dhe thot, abdesti. Ose në rivajetin tjetër të cilën ka orte Imam Buhariu, ku thot e Saidu Tajjim, thot toka ashtë e pasht, vudu ul muslimi ashtë abdes për muslimanin, je këfihi min el ma i mjafton dhe thot vend ujit, vë kalë el Hasan, dhe thot ka thonë Hasani, vë jetëzi uhu të jemmum ma lem jahdith, të jemmumi dhe thot i vlenë muslimanit të këtërë tisa mustaprishet. Në këtë tek të erë të samës të aprish, të e mumi dhe thët, jëtë ashtë valit. Pra të sfje pra, kur mërëmi të e mumi, nuk ka dalim. A ki me falë farz, a ki me falë na file, a ki me ledzu kuran, a ki me falë gjenaze. A kemi qarë. A ki me bo të avaf, a qka ki me bo. Dhe thët, qka do që të banjsh prej ibadeteve, të cilat ibadete kërkohën, më konën me abdes, dhe thët, të e mumi i plëcon ata. Për shka? Se Allahu Dhul Gjelal të e mumin e ka bo pastërtim për muslimanin e ka thonë Walakin juridu li utahhirakum, suratul Maide, ajeti nëmër 6, ka thonë
Allahu dhul gjelal me këtë punë po don juve me ju pastru, me ju bon pasht. Pashtu të thotë edhe prej fjalëve të tjera të Temumit, ku thotë felem të gjidu ma en, edhe me konë se nuk gjojni uj, fete jëmë me Musa i dën të jiba, thotë mërni Temum prej tokës e pasht. Edhe kjo të thotë, ajeti është në surat ul-Maide, ajeti nëmër 6, qka dojnë me thonë, se me konë se nuk mujni me gjetën uj, atëherë të thotë mërni Temum, se Temum jashtë i pasht, edhe pas lëki i tina dhe thot i pradon inshallah namazit e juaja. Pra ta syje pra prej këtynve ajeteve kuptojla nisen se te e mumin dhe thot mund është me morën para se me hinje vakti namazit, po edhe masit hinë vakti namazit. A i kemi qarë dhe thot unë e di se që ta hinë një 3 sahat ose 5 sahat uj s'ka me mujt me gjithë, atëre masit s'ka me mujt me gjithë, po marë te e mum pi që ta i t'jam pasit. Sikur shka murë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam te mum, edhe i dha selam atina sahabijës. Nuk i dha të thot selam, pa mos në koni pasht. Po njëherë murë te mum, mas në i masin murë te mum, i tha aleikum selam. A për i kujtojt këta dirë, dje të thot e spjegum. Ashtu që te mumin, ki drejt me morën, edhe para se këmë hi vakti, pa dhe masit hin vakti. Pse se, cilën vakt të marsh, dhe thot te mumi pranohet. Por, te puna e namazit, dhe thot të mumin pas për drejt me morë kur të kina qef, edhe të mumi ashtë i vazhdushum, por të puna e namazit djetarët islam kanë bo polemik. Qka polemika? Me konë se s'pujna me gjithë uj, a me pritën me ardhën funi i vaktit namazit apo më falen vaktin e vetë. Pse? Se më falen namazin vaktin e vetë ashtë mas e vaktë. A kemi qartë, dhe thot, për veprave që ka kanë shumë se vapë, me hadith për Ameri sallallahu aleyhi vesellem, që ka është, thot, es salatu fi waktiha, me falë namazin në vaktin e parë. Ama që dajnë vaktin e parë, abdes nuk kemi. Ama neve na i merë menja që ndështë në vaktin e fundit, kina me mujtë me gjithë ujë për me morë abdes. E atëherë, a me falë në vaktin e parë me temum, a me falë në vaktin e mëramë me abdes. A e kemi qartë këtë meselë? Qëta i nga të folën për fadlin e namazit. Namazit si namaz, dhe thot, a më falën vaktin e parë, a më falën vaktin e fundit, kuran pytje të emumi. Thot, jes të habbu të akhiru salati, thot, ashtë mustahab e pëlqyshme. E thot, ashtë mustahab e pëlqyshme, me vonue namazin për qëta që ka mendon që në fund vaktit namazit ka me mujtë me gjetën ujë. Me konë se ta mërë meja që në fund halo pahinje dhe thot i këndia, për shemëll që taj drejka ashtë, halo pahinje për shemëll i këndia, ta mërë meja që mund është me gjetën uj, që për me falë namazin më abdes, atër e kemi vënu. Tek të disat vishte uj, mërë abdes edhe e falën dhe thot drejken. Ama nëse së ta mërë meja, atër e ma mirë ashtë me falën në vaktin e parë me qka me temum. Pra ta të fyë se abdesti ashtë pastërtim ma i mirë se sa te e mumi. A e kemi qarë, dhe thot, abdesti ashtë pastërtim me gjykim edhe me realitet, ndërsa te e mumi ashtë pastërim veç me gjykim, ama me realitet nuk ashtë. Pa Allahu dhul gjelal e kalonën, dhe thot, me gjykim që të pastërim për çka, që mos me na hik neve vaktet e namazit. Qa thot, lakinnehu lau salla fi awali waktin sihat wala i adet e alej. Po me konë se njeri ju e falë namazin vaktin e vetë, vaktin e parë, me te e mumë, edhe masën e ma vonë, gjonë ujë, dhe thotë nuk ka nevoj ma me përsërit, edhe namazin tina dhe thotë ashtë i komplitumë. Me qëfar delili pëthu këhoqë këta? Pëthojna me një delil të cilin dhe thotë për e banë rivajet imam Maliki prej kujna, prej Nafijut. A Nafiju shka konë? A konë qolja e Ibni Omerit radiallahu anhu, thot ennehu akbale hua wa Abdullah ibn Omer. Thot njëher që ki Nafija me Abdullah ibn Omerin radiallahu anhu janë konën të shkue në Medine, e ashtë një lagje një 8 kilometra largë prej Medines, e ka imin Gjof. 8 kilometra mi bohe udhëtim, sa duhet? Duhet një sahat e gjysë ose 2 sahat, dikush të një hecë, dhe thot 2 kilometra për 2 sahat. Për 2 sahat, dhe thot hindi vakte dhe del vakti qeta. E atëherë dhe thot
që kja Abdullah ibn Omeri, i cili akon njofsh i mirë shumë i dinit islam, me qolin e tina me nafijen, kur mërinën para Medinës, ashtë një venë e kojemi në Merbed, e që ki veni, shka ashtë para Medinës, që ki Merbedi, ashtë një mile, dhe thot, një kilometr e gjys, ma, për me mërinë tërë të ujë, edhe një kilometr e gjys, që ka boni? Murë të e mumë, Abdullah ibn Omeri, murë të e mumë, edhe e fali namazi, dhe thot, murë të e mumë edhe fali namazi, nuk priti me shku të këtërti të veni atje, po që ka, dhe thot, murë të e mumë edhe e fali namazi. Kjo që ka jep me kuptu, dhe thot, kjo jep me kuptu e edhe pse ma vonë, kime mujti ma arë tërte uj, por e shef që ma mirë ashtë me falin namazin vaktin e vetë, atër e mërë të e mumë edhe falin namazin. Po ashtu, transmitohet të Dare Kutni prejha. Alis radiallahu anhu, që ka thot, idha ejnebe regjullu, fi seferi, thot, nëse muslimani bëhët i papasë, bëhët gjunub, në uthim, të lewë me ma bejne hu e bejne akhiri lë vakt, thot, kam me bon plan, të këtë ertin, sa del koha e namazin, edhe nëse e sheh, edhe e bon plan, që nuk mundë, dhe thot, me mërin të uj, të këtë ertin, sa del koha e namazin, që thot, të jem me me vasalla, atër e thot, merë abdes, edhe e fal namazin, dhe thot, me konë se jenë uthim, edhe ki nevoj, dhe thot, për me ubon i pasht, edhe ban plan, a kime mujtë me artër të ujë, a s'kime mujtë me artër të ujë, edhe e shef që, aha, do është asmunësh me artër të ujë, dyshim ashtë, atër qka, merë të emu, edhe e falë namazën. Qëtash, pare se me kalëzut dhe thot, do regla tjera shka kanë të bëjnë me të emumin, po duhe me spjegu një sen. A e një të po, vëdhezen, sa rëndësit madhe, sa rëndësit madhe shëriati Allahu Dhul Gjelal i ka dhonën namazit. Pra të rësujë se që ka që rëndësit madhe i ka dhonë namazit, edhe ujë kur nuk ka, edhe gjunub kur je, e ka pru një regull tjetër të e mumit përshka, vetëm e vetëm namazin më smelon. Ashtu që qëfar do gjendi je, qëfar do halli je, qëfar do situate je, muslimonit nuk i takon me lanë punën në namazin. Nuk ka arsye muslimonit me thonë, vallaj, së në gjeta ujë, po ka të e mumë, vallaj, jam i smunë, po ka të e mumë, po vallaj, ku e dilë në qka? Ja, ja, dhe thotë muslimonit nuk ka arsye mës me falën namazin. Pra të arsye që namazin ashtë shumë me rëndësi, edhe i ka dhe thotë ketë këto elemente pa të cilat dhe thotë nuk banë me lanën, Allahu Dhul Gjelal e ka pru të e mumin që me nejtë hazër edhe me nejtën gati punës namazin. Se me ta dhe të hajgare nuk ka. E pra të cjo që nuk ka hajgare me punën në namazin, janë do namaze që ka nëse e zenë mirë, nëse nuk e zenë, ma për zditi nuk mundësh me falë. E pra të cjo që këto namaze, nëse e zenë mirë, po nëse nuk zenë, nuk mundësh ma bëma hajgare, këto djetarët kanë folë dhe kanë nuk halo, një regullë halo pak madhe. Qka është ajo? Thot, jetë e jemëm e sahi, fil belet, i dha hadër e lë gjenaze. Unë që taj jam ishtosh. Edhe uj, muj, me përdorë. Që ku ashtë uj? A një të po? Dhe thot, 50 hapa vend. Pik, tu hujtë tërë të abdesti, sa ka 50 hapa. Ama që taj tu konën në gjami këtu, për shemo, edhe gjenazja ashtë të falë. E me konë se unë e shkoj të këtërti të abdesti poshtë. Të morë abdes, edhe të orë këtu për me falë gjenazën, shka bëhën? U falë gjenazën, se katër tekbire ka gjenazën. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. U bitis. Shka u bo? Unë e të shku me borë abdes për me falë gjenazën, këto gjenazën e falën. E këtu thotë, merë të e mumë, ishë noshi, edhe qaj shka ka mundësi me përdor ujin në prezencë gjenazës nëse tutët që i ka përcen namazi gjenazës. Dhe thotë nëse tutës që për të ka përcen namazi i gjenazës, edhe pse i ishtë nosh, edhe pse ki mundësi me gjithë uj, ama vakt nuk i, se vakti ma shumë ngusht, atëre ki me mor të e mum, a për me mor të e mum sa duhet? 2 minuta.
u bitis Allahu Ekber edhe lidhesh. Për shkak kjo me fal një namaz gjenazës, ha? Veç një namaz gjenazës sa se vapi o lezen një namaz gjenazës dikujna mi a fal qatë dit Allahu Dhul Gjelal në tefterin tan të regjistron një kodër të Hudit me altan me pasdon sadaka dikon. A di njësa kodra e Hudit këtë dunjohen me mbledhë nuk ka qaqaltan, këtë dunjohja, më shkrinë qaqaltan nuk ka. Sa është ajo? Dhe thot 8 km e gatë, 4 km e gjonë, 800 metra e nartë. Para mendoj, 8 km e gatë, 4 km e gjonë, 800 metra e nartë. Veç pëse e falë një vlavit tanë, musliman, namazit e gjenazës, që atë ditë në tefterin tanë, Allahu ta regjistronë që ke dhonën sadaka sa një kodër të Hudit. E tash, ti s'po ki mundësi me shku me mor abdesin se ti, atëherë me të e mund kemi a falë. Po qka në halë i hihot me shumë vlezën tanë, të cilët babës vetë nuk ja falë namazin e gjenazës. Cilë mos në Kosovë, isha Allah Allahu Dhul Gjelal i drejton vlaznit tonë, e në Shqipëni. E besa të na a bon pak si adet si mod, hajde shkojna mi a falë namazin e gjenazës filanit, njerëzit hinë saf, ato nejnë atja anash. Pse be abdes nuk ina? Pa një besi s'ki abdes mërë të e mungë dhe hinë. Në saf falë, u bitis puna. Dhe të e mungë mërë dhe u bitis. Jo, jo, po hajtë se dhe njëherë qitër. Po që tërherë mos dek, aj njëherë ka dek. Për zdikti mos dek. E për atas fyrë se janë do punë, qka njëherë ndodhin, qa që kanë thitë madhe, qka i kanë donë djetarët islam, ki me morë të e mungë, edhe kemi falë, ama mëse le dhe thët namazin se atë të ka përci një se vapi madhë shumë shka nuk hiti që shme thonë gjykim se qëfar se vapi atë të ka përci para mendoj një kodër altan halki vrahën për një gram altan një për një kodër altan për një gram altan dhe thët dikush vritë dhe përton e mësë folmi për një kodër altan po pasën e me amore dhe me apërcir të vorët një kodër altan isha Allah Allahu Dhul Gjelal nuk na i ban asim përna ka përci të se vapet muaja shumë. Qa thot? Thot, ve khafe in ishtegale bit taharetin en të futu salat. Thot, edhe ki njeri u tut, që nëse shkon me mor abdes, edhe tuk thije, i ka përcen namazja, atëherë dhe thot, merte e mum, ljenëha la të të dhi, fe e të haqqat el ajl. Pra të asfyrë se namazi i gjenazës nuk mund të bubo kaza. A kemi qarë. Dreka, jep imami, selamu alaikum wa rahmetullah, selamu alaikum wa rahmetullah, ti ki se vapi i gjematit ama ti mund zhvet me falë drejken ama hoqës si thot eselamu aleykum wa rahmetullah eselamu aleykum wa rahmetullah ti mos mund është muqumë thot ej, lene për gjenazën që ati se ku falën e ta falën njerë thot do së falën dhe njerë qeter se na këta do të me nisën se janë të prit me lachet për shpërblimin që ka Allahu Dhul Gjelal ja ka para pak tina pra ta sfje pra dhe thot ti nuk mund është me nalë gjenazën me prja shtim qka me priashtim nëse ti je hoxha qka më varët namazin gjenazës piteje e nëse përshemë une kam e dalë me falë namazin gjenazës edhe abdes nuk kam atëherë shka me po atë marë të e mund të fali namazin e gjenazës të pojës u ja hoxha ja pa që u shko mërë abdes që abdesin kuma 50 metra mërë abdes ka dhe peshkire e fshin abdesin mirë edhe vjen këtu del për para gjematit edhe na i falen namazin e gjenazës. A e kemi qartë. Dhe thotë, hoxha, nëse ka mundësi me morën abdest, merë abdest, nuk li e lejohet hoxhës me falë namazin e gjenazës me të emum të pas ujë. Ama gjematit ju lejohet përshka se tutët mos pika përcen, dhe thotë, puna e vaktit, apo puna e gjenazës. A mujtët mi dalu që të dy meselë. Kjo meselë e dy dhe thotë ashtë për hoxhës. Dhe të mi kalëzu këtë dërsë kolegëve të mi, hoxëllarëve të mi, që mi thonë me të emu më së falë, po, do shë me folë me abdes se piti e më varët. Ama për gjematin, po, me të emu, pra të asyri se ti s'ki vakt për pritë. Qa thotë, dhe enë lehu hakul i adeh, pra të asyri se hoxha, apo që ishka ma përgjec për gjenazën, ka drejt dhe thotë me këthy. Qysh ka drejt me thy? Me konë se anis më falu, dalashit dhe dalaho, me falë në njëherë se kina falë të aman. Ha? Se si alizova filan tekbir, nëse si alizova filan reqatit, nëse si abona filan obligimi shka duhet, dhe thot hoxha ka drejt, ama gjemati
edhe me konë që s'ka mujt me mri mirë një reqat, ose s'ka mujt mirë me ledzuda një sërë, së një thotë hoqës, e, nalë me hoqës, së në knova mirë dovën të në fundë. Unë e knoj dovën, thamë Allahu Akbar, ti e knove, se knove, së dhejtë ma e ki knua, si ki knu. A e na të kuptu, dhe thotë, kja është një meselë me rëndësi shumë, që ka do, dhe thotë, me pas parasysi, qaj që ka del imam për me falën një gjenaze, dhe thotë, do të bukon me abdes, nëse ka mundësi me morë, po nëse s'ka mundësi me morë, aja, qëtër meselë, dhe thotë, merë të e momë. Thotë, anë Ibn Abbasin, kalë, ka thonë Ibn Abbasin, radi Allahu anhu, idha fe gjëtke lë gjenaze, wa anta ala ghayri wudu'in fatayammam. Ibn Abbas tham është një prej komentatorëve numër 1 të Kuranit, apo thon. Ki çka thot? Thot me kon se të vjen tani xhenazi me fal paprit mas. Ha? Paprit. Çresh, ka një meselë xhenazi me të pritme edhe xhenazi paprit. Me prit me shkon ti e di se të ka dek filan kushia pin sabah. Atëherë çka po prit po merr abdes pin sabah ti pedin apo thon. Po, erdhë të gjamia, nuk e di hitë që ka gjenaze. Kura i hoxha thot, sot për e përcjena filan fistekin, a përton, banë hazër për me falen namazin e gjenazës. Dhe thot, ti shka nuk e dite, qka mërë të e mumë, edhe falo, ama nëse e ke ditën, atër e ne i vetit gati, pak ma herë, dhe thot, banë hazër. Dhe thot, do të mi dalu që do të dysejnë. Kur pas mi drejt, si pas imam Ibn Abbasit, dhe thot, me konë se na vjen paprit masë. Atëherë do thotë kena drejt me morte e mum. Ama ti tan ditën i lirë. Shëti të naton këtë anë, shëti të erdhe të xhamia dhe s'ke mor abdes, edhe pas e po dal më fal me te mum, e vallaj pikpytje, te mum i jot. Për çka? Për ta thënë se ti patë vakt, ama nuk e respektove do thotë këtë rregull. Por mas namazit xhenazës çka vjen? Vjen namazi bajramit. Pse? Se edhe namazi i bajramit falet vetëm një herë. Edhe si të falet namazi i bajramit, ma ti për zditi nuk mundesh me falë. Pse se s'mundesh me hyjt bëgje, nuk mundesh me mbledh musliman të krejt. Për atë asfje, pra me konë se të prishet abdesti, para se me falë të thotë bajramin, e s'ki vakt, se ma veç atë falë bajramin, merë të e mumë edhe falë bajramin. E kemi qartë, dhe thotë edhe bajrami e ka hukmin e namazit gjenazës. Po gjumaja, se edhe gjumaja ko ka hemene si bajrami, po ama të gjumaja ja. Dhe thot të gjumaja nuk i drejt më falen me të emum të pas uj. Dhe thot të gjumaja nuk i drejt më falen me të emum të pas uj. Pse? Se të gjumaja nëse ka përcen, ki drejt më falen drejken. Dhe thot, su në mërin e gjumajm, dha hoxha selam, qka banë ti? Atëre i falë që ditë katër reqate drejken e ditës gjumaj. A i kini parë na qka bojna? Na për shumë gjemate, masit falen sunet e gjumajës, që atojna për falna, akhiri dhuhur. A keni ngu për këtë mesile, për akhiri dhuhurin. Dhe thot për falna drekën e mramt. Për shka me falë drekën e mramt? Sa është një mesile tjetër, njerëzit që ka jetojnë, jashtë a shtetit islam, a kanë gjuma apo nuk kanë gjuma. E me konë që gjuma nuk kemi, e falmi drekën e mramt, edhe nuk mesmi borç. Kjo është një punë që ka kena me folë, inshallah, ma vonë. Por përdu me përmen një sen, që dhe thotë gjumaja falet me abdes, kur ki mundësi me mor abdes, po kur nuk ki mundësi me mor abdes, e falë me te mum. Ama ki mundësi me mor abdes, e të falëm me te mum, se hoxha po e pëselam, ja. Po qka banë? Hoxha e pëselam, ma te e falë, dhe thotë drejken, e ditës gjumaja, ditës që smujti dhe thotë me mërije me hoxha. Pas të thotë, wal musafiru, idha nesje lba fi sejaratihi, fe te jemme me salla, thume dhekeren ma lemje idu salat. Me konë se e njësë në thimë, edhe ke morti uj me vetin kërë, ki uj, edhe qatë uj e ki për abdes, ama qka të ka dalë për menve. I lakë për thimit sen, edhe vakti namazit, apë uj s'pas ka merë të emu me dhe falësh. Mas i morë të emu me dhe falësh, po unë i kam beshishit për mas me uj, po pëse s'morë abdes, ata përsëriti namazit, jo s'ki nevoj me përsëriti. Dhe thotë, namazin atë aman, për atë asyje se haresa dhe thotë, a konën prezencë. Këtë lafë kush e thotë? Këtë lafë dhe thotë, Ebu Hanifja edhe thotë Muhammedi. Ndërsa Ebu Jusufi, shoki i tina, apo talebja tina, shka thotë? Thotë, jo, thotë, si të mtekët që i kije uj, thotë, ki me mor abdes dhe ki me falja petë për zditi. Pse arrova?
Pra të asyje se ti me men e kishti ujnë në kërë, edhe nuk ka bon, dhe thot me harru. Ama edhe unë me juve jam razi me një kusht. Shka është taj kushti? Shqishoni? Shqire sa precizi kanë da që taj me një kusht. Me konë se ti kur unise në thim, ujnë me durët e tua nuk e lave në kërë. Për i thove filan vlavit, ose filan punëtorit, ose filan robit. Hej, qërbe, më shmi të ato shishe, lemin nge pek që ati se mduhën për abdes. E atëherë po, se nuk e din ati ka mush, as ti ka mush, edhe si ke po me sytë e tua dhe me durët e tua. Ama me konë si me durët e tua, ati shishe ti ke lonë ati në kjerë, e mas e në ke harru, e ja, kemi përsërit namazin. Ate Ebu Hanifja thot, edhe se ke harru e namazin ataman, ate Ebu Jusufi thot, me konë se me durët e tua, i kështi e përsërit, po me konë se si kështi me durët e tua, atëre s'ki nevoj me përsërit. A i kuptum këtë meselit? Kja është meselit, thot, kështu, holësi, shka shumë pak, banë punavaki, po helë betot, me bom i ndodhë dhe nikujna, me ditë se edhe këtë punë, djetarët islame kanë përmenën, dhe thot, në qitape. Po ashtu, duhet me ditë se nëse njeri ju i ka gjymëtyr të trupit gjekta, a, thojnë e dikanë përshemu, a gjek me zjarë, edhe krahti ka gjekta, ma ftyrën e ka taman. Edhe qëtaj kur vjen punë e abdesti, shka banë ki, thot, po ma si krahti kam gjekta, krahve pëjap të emum, a ftyrën e kam të mirë, e ftyrën pëjap abdes. A banë kështu? Nuk banë. Pse? Se dy pastërtia nuk bashkohën. Ose kime mor abdes, ose kime mor të emum. Dhe thot, qaj shka është ismun, shka i ka të smun të gjymëtyr të abdestit, edhe nuk mundet me i përdorën pi ujit, atëherë shka banë, mërë të emum. Po nëse gjysën i ka, dhe thot gjekta, gjysën i ka qënosha, atëherë dhe thot, ose mërë të emum, ose mërë abdes. Ama mi kombinu, të emum edhe abdes, nuk kombinohën. Dhe thot, nëse mërë abdes, e lanë ftyrën, ndërsa krave, ju e për mest. E kemi qarë, dhe thot, veç i la krat, nëse i ki me zavoja. Po nëse dhe thot, nuk mund është me përdor ujnë, atër dhe thot, merë veç të emum, e prejkë dhe thot ftyrën, edhe i prejkë dhe thot krat, edhe ubitis. Ama tu dhja dhe thot me i bashkuhe, dhe thot nuk bashkohen. Po me konë se je në një vend, të pa pastër, ku nuk i mundësi me mor të emum, zotë mëse bëmë të kanë shtije në podrum, policët, policët tonë shkije, kena rastë në plotë kësi, shalallah i rullë musliman. Edhe ati mrejna në podrum, mo, për qëtekin t'i ku shka s'ka bëti, a e ka kry nevojnë, a, shka bëti gjaka, në thotë nuk ka ven asë ku me morën të emum, asë ku me morë abdes, erdë vakti namazit, shka bënë, qashtu pa abdes hiq, pa të emum hiq, ki me falen namazin, si pas mendimit shumicës djetarëve. Veç kresorja, namazi me të kapërci, nuk i drejt. Qysh e falë, qatë mundësi, qysh ki mundësi më e falë. Ose e falë me i sharet, ose e falë dhe thot, hunqë, veç kresorja dhe thot, nuk banë me të kapërci vakti i namazit pa e falë. Edhe pse s'ki abdes, edhe pse s'ki të emum, para të rësujë se deshte me mor abdes, s'mujte, deshte me mor të emum, nuk të dha rasti, atër dhe thot falesh në qëtë metodë, të cilën dhe thot, je. Edhe pse dhe thot, ka disa prej djetarve, po janë mendime të vogla, të cilat thojnë, la yakbalullahu salate bi ghairi tahur, Allahi dhul gjelal nuk e pranon namazin pa abdes, apo pa temum, wala sadakatin min gulu, edhe nuk e pranon sadakajnë për atina shka mendje madhë, por kjo qka ashtë, kjo ashtë për ata qka ka mundësi, a për ata qka s'ka mundësi, dhe thot falet në qanë gjendje, që shashtë si pas mendimit, të shumicës djetarve, mezhebit hanefi edhe mezhebeve tjera. Pra të sfië pra, këto janë disa mesele të cilat ne si musliman me konë që nuk mujna me arrit tërë të uji, kur kina drejtë dhe qësh kina drejtë dhe thot me u falen me të emum. Ishallah Allahu dhul gjelal na i ban nasip që gjithmonë me pas mundësim me arrit tërë të uji. Po nëse nuk mujna me arrit tërë të uji, inshallah Allahu dhul gjelal në i ban nasib që me mujt me përdorën të emumin e pas të tamam. E inshallah Allahu nuk në ban nasib që më kondë në ngujum edhe të bërgost në vene shka s'ki mundësi as me mor abdes as me mor të emum. Inshallah Allahu dhul gjelal i lirar vëzrit tanë të cilët janë
të rëbrum, e inshallah Allahu dhul gjelal, ata të cilët janë të smutës, mujnë me përdor, ujnë inshallah Allahu dhul gjelal ishnosh, e falderojnë Allahu dhul gjelal, për ketë të nimet edhe të mirat të cilat na i ka dhon, e kulu ka u liha dhe vështakur Allahi li u elekum, wa akhiru da'wana, anilhamdulillahi, rabbil alemin, al-fatiha.